Mirëmëngjes Danier, mirë se erdhët në apocën e mëngjesit. Jemi në këndin e gatimit me Florencën, kemi përfunduar recetën e pare, kemi vendosur, voilà, në furë. Është duke u pjekur kukeku fantastik, me dardhë, dhe në fakt, për para se të vazhdojmë me recetën tjetër, po? Që është njam, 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 unë do doja që t'ju thoja një dy fjalë për sa i përket miqve tanë që kemi ne në studio gjithmonë, që është vaj gusto. Pa. Vaj gusto që është miku ynë i përhershëm në këtë studio, të cilin e falenderoj që është me ne, sidomos në këtë ditë as pak të mira për vaj. Në fakt, me thënë të drejtën, është një ndër produktet më të mira që mund të gjeni në treg. Do thoni ju pse, sepse është realisht i përpunuar me teknologjinë më të fundit, dhe duke qenë se është i përpunuar me teknologjinë më të fundit, është shumë i pastër, dallohet vet. Është qelibar i pastër dhe përveç kësaj, sigurisht është super rezistent. Kur them është super rezistent, do të thotë që është rezistent në djegje, pra nuk digjet fare, nuk lëshon tym dhe bashkë me këto nuk lëshon aromat e këqija. Unë e di, her pas herë ju keni hallet e erave edhe hallet e aromave të pakëndshme që mund të keni në shtëpi kur skuqni, kur gatuani diçka me vaj. Kjo eliminohet totalisht me vaj në gusto, sepse është aq i mirë punuar sa realisht është më cilësori në treg. Pastaj kemi prekoçe që unë se harroj gjithmonë për ta thënë dhe janë fantastik. Kështu që shtojini gusto shijes tuaj me vaj në gusto. Thënë kjo, rikthejmë vëmendjen. Po. Na u tha fyti. Edhe më pëlqen që i kanë vënë atë emër gusto. Gusto, pra, e mirë, është mirë, është mirë shumë. Pikërisht për shije. Mhm. Pime edhe pak ujë lajfiza sigurisht. Tani, kemi një tjetër recetë që Florenca do të na servojë ditën e sotme. Çfarë kemi? Domethënë shok këto. Po, makarona artizanale që do t'i bëj me stika. Me stika pishe. Ah, me stika pishe. Këto të famshme. Okej, atë këto janë shumë të mira. Shumë. Sigurisht ka dhe përbërës të tjerë që është djathi parmigiano, është borziloku, kripa, hudhra, edhe vaj ulliri. Kaq. Kaq. Ja ti keni. Janë të gjithë përbërësit në ekran në këtë momente. Jo prit, ka habani. Po. Jo prit, edhe kjo këtu. Ja, tani janë të përmbledhur dhe mund të shikoni. Me pak përbërës, po. Ama atje që po zihet? Atje po zihen patatet, se ka dhe patate. Ka dhe patate, po. Ui. Po zihen patatet, po zihen dhe uji, sepse këto makaronat nuk duan shumë për të bërë. Dhe uji mori val dhe unë do t'i hedh. Okej. Okay. Që sa ne të meremi me... Përgatitjen e salcës si bie? Po. Okej. Po mirë. Ta shikojmë se si do ta bëjmë salcën. Duhet patjetër një havan. Ku na duhet të rrahim stikat me vaj ulliri, me borzilokun, me hudrat dhe t'i rrahim mirë dhe të bëhet në formë kremoze. Megjithatë, përpara se ne të vazhdojmë me procesin, do doja të shikonim grafikisht përbërësit që ju duhen. Ja tek janë makaronat me stika pishe. Ju duhet 50 gram makarona artizanale, ju duhet një tuf borzilok, 3 felpin hudhër, krip e trash, 100 gram stika, 100 gram parmigiano, 2 patate dhe vaj ulliri. Kripa e trash, ja, ku është këtu, po të shikojnë, është shërben për lidhjen dhe për rrahjen mirë. Vazhdoj, s'ka gjë, s'ka gjë. Për rrahjen mirë të stikave dhe të borziloku, të bëhet lidhja shumë e mirë. Atëre, këtu kemi kripën dhe do të hedhim hudhrat. Sepse përzierja pastaj është shumë e thjeshtë, të gjitha anvisat e bëjnë. Atëre, do të rrahim mirë udhrat me, tani më falni për zhurmën. Jo, po s'ka gjë, ajo është mëse kuptueshme, po punoj me havan. Po. Po, ku havani shumë i bukur. Po, edhe ndryshon shija e të bërit, se këto mund të kalonin dhe në miksera, po, në ato ogbërirset, po, po, por ndryshon shija e të bërit kështu, me shijen e asaj që grihet në makineri. E kuptova. Po. Po. Është njësoj kur bëjmë ballokumet. Që është kur i bëjmë ato të po, pakrit. Po, që i rrahim vetë dhe ndryshe është kur e bëjmë me makineri. Të kam thënë unë që kam bërë njëherë ballokume me krah, me bakur, dhe më ka dalë shpatulla vendi 2 javë. Jo, ke shkuar ke fizioterapisti? Po, jo, dhe në atë pikë, jo, isha gati, po pushoj pasaj vetë. Po jo, realisht, me që ishin dhe ballokumet këtë javë, që ishinin mama dhe gjyshet tona për t'ja bërë qefin, po, fëmive edhe familjarve, po, për bërë një ëmbëlsirë tradicionale. A disa e vështirë është bësh ballokume në mënyrën tradicionale, tu atë, po, tani kanë ndryshuar qërat. Tani, tani më duhet Alban vaj ullirit. Vaj ullirit, po. Hirtat vaj ullirit, po. Po thaja për havanin shumë i bukur, më pëlqeu se paska dizajne. Po.
Dhe Havane ka të ndryshëm me qimë të Havane. Ka dhe prej guri, ka dhe prej druri. Ka dhe prej metalik. Edhe metalik, po. Përtetisht. Unë mendoj që një Havane në guzhin... Unë i kam të gjitha, dhe me metal, dhe me... As, s'ke vetëm një Havane, jo, sa Havane? Disa. Tash, dhe shatë silja një të mamë, jo, jo. Pasaj tash mjafton ky. Disa Havener. Tani do hedhim borzilokun, do ta hedhim të gjithin. Po. Që të na lëngëzohet. Ishte bërë borziloku shumë i shtrëngtë, mor Alban. Ashtu rritet borziloku. Po, borziloku u bë si... Ska gjë, ska gjë. Jo, ngul pirunin edhe. Ule temperaturën tani, ule Alban. Ule temperaturën. Si është ajo? Kështu më duket është. Apo me lugën e drurit. Pritesh me lugën e drurit. E, o, pra. E mbaj mend. Pra. Ja, se ja kemi harruar formën edhe makaronave. Këto makaronat artizanale, me thënë të drejtën, janë shumë të mira. Shumë të mira. Janë të shishme, janë edhe më të shëndetshme se këto të tjerat. Jo se janë të këqija të tjerat, po gjithsesi janë më të mira. Tash, kjo zhurma, jo, nuk kam, po kjo zhurma tash? Jo, po zhurma mos u shqetëso. Mos u shqetëso për zhurmën. Duhet rrahur mirë, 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 mirë. Gjethja shtypet, por ato bishta, se dhe ato kanë shijen e tyre, Alban. Po pa tjetër, është i gjithë gjethja bashkë me të gjithë pjesët tjera. Unë e ndjej aromën, nuk e di ti? Jo, po e ndjeve ti, unë gjithë me ty jam, e ndjej dhe unë. Ja, shumë e mirë, është realisht e shumë e mirë. Tani të hedhim pak e nga pak stikat, edhe pak vaj du, Alban. Po pa tjetër. Idi? Se vaji e bën. Okej. Jo, pa tjetër, se bëhet, po mos tjetë vaji nuk bëhet, do të në formë kremoze. Po, pra. Se këtë do bëhet kremoze. Po. Djathin parmigjano do të hedhim pastaj në tigan, do hedhim vaji liri në tigan, hithë pak, se do të kalojmë pak makaronat aty, do të grim pastaj patatet, do t'i bëjmë kubik. Shiko masën e vajit? Po, mjafton, okay. S'ka nevojë për më tepër. Se ka vaj edhe kjo salsa. Edhe krem, këtu. Po, salsa. Krem. Do të ndihmoj? Ha, prit. Ha, se ke më forcë, ke... Për vjerim jo, sa unë të kulloj patatet që janë bërë, shtypi Alban. Është argëtuese. Është argëtuese shumë, në shumë mirë. Pastaj mund të quhet ky, kështu aktivitet fizik? Po. Quhet, okay, shumë mirë atë. Pra unë mund ta quaj se sot kam bërë palestër, ha? Okay. Na falni për zhurmën sërish, por duhet të shtypim këto. Duhet t'ja shtypim kokën, këtyre. Na falni për zhurmën, ha? Po ja, ama, gari të rezultatë. Po pra, po pra. Dhe në atë formë duhet të dali, Alban. Kështu kremoze. Po. Do me thënë, të duken pak për bërësit, po, pra. Se sigurisht që ngelen pak, por të jenë në formën e kremozitetit, që të lidhen mirë pastaj me... Po patatja më bëri për shtypje, me thënë të drejtë. Po, po, ja pra, prandaj është guzhina, sepse sjell ide edhe shije të ndryshme. Pa tjetër, pa tjetër. E kemi thënë, njeri u provon. Po, e vërtet, është kombinimi provon, shijeve. Po, i pëlqen, e porosit në familje prapë këtë gatim. Po si pëlqen, thot mos e bë se nuk na pëlqeu. Unë them këtë ta bëjmë. Mirë është të provojmë. Dhe unë them që ta bëjmë. Ka njerëz shumë tradicional që qëndrojnë në gatimet e tyre dhe nuk ndryshojnë dhe nuk provojnë asgjë. Qëndrojnë aty. Duhen provuar. Në fakt duhen provuar. Realisht. Pastaj. Jo, se mund të provosh veten tënde që ke një shije ndryshe. Po. Nuk qëndron. Po, e ke bërë special, Alban. Të lumë shëndurët. Tipur. Ti largohi. E kam bërë kështu. Për që të pache? Jo, pet. Pet e ke bërë. Ose thonë, ndryshe, nuk e di pse, po thonë edhe kam bërë peshk. E jo, peshk nuk e di. E kam dëgjuar. Po edhe. Patatet i kam zgjidhur këto të rejat.
që të të voclat. Po, këto të voclat, ta largoj tash. Okej. Okay. Pra, kemi makaronat. Kemi patatet e cilat janë zirë dhe Florenca i preu në kufi. Kemi dhe në havan për zirjen midis kripës së trash, vajit të ullirit, farave të pishës ose stikave të pishës dhe të borzilokut. Të gjitha janë bërë. Edhe makaronat u bën, ti kulloj dhe këto tani unë. Po, kulloj. Të jemi po, gati. Po, të jemi gati pastaj për të filluar montimin. Montimin për zirjen, quajeni si të doni ju. Ndërkohë më jepni pak grafikën e kësaj recete. Ju them se çfarë jemi duke përdorur. Në fakt, makaronat me stika pishe jemi duke i bërë, duke përdorur, siç mund ta shikoni, 500 gram makarona artizanale. Gjithashtu, përveç makaronave artizanale, jemi duke përdorur në këtë recetë një tub borzilok, 3 thelpin hudhër, kripe trash, 100 gram stika, 100 gram parmigiano, 2 patate dhe vaj ulliri. Ja, ti vendosim këtu. Tani të ndes pa këtë, e ndezur është kjo. Të kaloj makaronat aty. Mi largoj. Do ka vërtisën, a? Po, pak. Pak, okej, okay, shumë mirë. Pak. Që do të thot, që në momentin që i keni vënë për të zirë, mos i leni të zjen plotësisht. Po. Lini pak al dente, se do kalojnë edhe një proces tjetër, gatimi. Po. Ja, tani do kabardisen pak aty, pastaj do të bashkojmë patatet, pastaj do të hedhim salcën, do të hedhim dhe djathin parmigiano, e cili do bëj lidhjen dhe atë të japi atë trajtën kremoze të këtyre makaronave. Keku u fry. U fry? Po. Për jo, të fryrë. Jo, si ka dalë aroma akoma? Jo, akoma, por është fryra. Po, pa tjetër. Është fryrë, ja shikojeni. Po. Dalohet pak që është fryrë. Sa ti dalë aroma, do bëjmë edhe provën, pa, edhe po. Pastaj të nxjerrim. Unë shpresoj të bëhet për 10 minuta. Po, bëhet. Bëhet për 10 minuta. Po, janë shumë 10 minuta për një pjekje. Me të vërtetë, ëh? Po, janë shumë. Jo, unë këtë punën e pjekjes nuk i kam fort të mira raportet, do të thonë, këto oraret mua më duket po, sigur. Po, sa herë fus, më fal se të ndërprera, sa herë fus diçka në furr, dua të shikoj orën. Ne shikoj, pastaj haroj. Na ndodh të tërve. Po. Na ndodh të gjithë dhe jo vetëm ty. Kështu që prandaj janë ato furrat me alarm. Po, sepse merrimi, po, patjetër me orar. Po. Unë në plazh e kam me orar. Edhe vendos Por asnjëherë nuk jam atje kur bie zilja. Po në plazh nuk e fal, thon, drejtë si aty se do të jesh në breg të detit duke shijuar bregun e ditës, nuk diskutohet kjo pjesë. Aty ka vaj ulliri. Po, vaj ulliri edhe makaronat. Makaronat artizanale. Po, artizanale ka forma nga më të ndryshmet, por këto janë më të përshtatshme për këtë lloj recete. Sigurisht, nëse dëshironi, nëse doni i dhe jeni të apasionuar pas kuzhinës, po. Do keni mundësi, nëse doni, t'i bëni dhe vetë në shtëpi. Po. Se keni kohë dhe e keni pasion këtë punë, nuk ju bën keq, më besoni. Dhe është e thjeshtë, nuk është shumë e thjeshtë. Jo, mor, shumë e thjeshtë Alban, pse mos ta bëjnë ambisa pse? Por vetëm pjesa e vështirë është që të gjejnë makaronat artizanale. O, ti bëjnë vetë edhe makaronat nëse kanë kohë. Po, bëjnë sepse të thjeshta janë, po, pra. Vetë miell dhe asgjë tjetër. Edhe mënyra e këtyre e pritet në rripa dhe përdridhen kështu me. Po, me gisht. Shumë i bën me tagliatelle ose i bën me një formë tjetër. Megjithatë të shkurtat kanë përshtypjen unë do ishin më të mira. Ose në piru, si të duan ato. Edhe në piru bëjnë shumë të mira. E ke parasysh si bëhen në piru? Po, janë shumë të mira ato. Ja u bën të hedh patatet. Shtëm dhe patatet. Patatet mund të bëheshin dhe pure, por e kam thënë shumë herë që më pëlqen kur i konsumoj dhe i shijoj. Thëmë drejtën atë pure edhe unë sërse kam dhe një dashuri të madhe. Se sidomos kur shko në restorant, se hajde me revesh qka brënda. Më mirë ta shof patate në pljot. Po, Alban, po. E hedhim këtë salcën tani. Të duhet luga, ok. E kam lugën këtu. Do duhet të shtojmë diçka tjetër të lëngshme, ndo i uja, vaja, ku dion? Pak vaj. Pak vaj, ulliri. Vaj ulliri, jo vegetar. Po, po, po. Okay. Ulliri, ulliri. Ok. Hidhe tani, Alban. Thuaj stop kur të duash ti. Po, po, po. Mjafton, mjafton. Ta largojmë dhe havanin, po. Për mos të pengoj. Dhe kështu nisë dhe lidhja. Po.
Aroma është te hedhim pjati, se këtë do shkri. Ja, dhe parmezan. Dhe t'i largojmë nga zjarri, që të mos thahet djathi. A, shumë mirë. Që të shkri aty duke qëndruar, mm-hmm. sa ne të bëjmë gati pjatën e servirjes. Okej, okay. Më pëlqen, si gjë. Më pëlqen shumë. Jashtë, gati? Gati. Të pastrojmë pak vëndin e ku do t'a servirim, dhe... Ndërkohë që Florenca bën gati pjatën, bën gati gjërat, unë do doja që t'ju jepni edhe njëherë grafikën e kësaj recete. Ju them përbërësit që ju duhen. Makarona me stika pishe, 500 gram makarona artizanale, një tuf borzilok, 3 felpin hudhë, kripe trash, 100 gram stika, 100 gram parmigiano, 2 patate dhe vaj ulliri. Ka që duhet për të realizuar këtë recetë. Si që ju thashe edhe gjatë gatimit, makaronat nëse të shironi, nëse keni kohë, nëse guzhinën e keni pasion, nëse jeni të apasionuar pas sigurisë ushqimore, do një gjithmonë të adini se çfarë konsumoni dhe çfarë kanë në brendësi produktet, pra do një tjeni të sigur për produktet që konsumoni, makaronat mund t'i bëni lehtësisht vetë dhe nuk ka gjë më të thjeshtë. No? Është shumë e thjeshtë për të bërë makaronat në shtëpi. Vetëm miell e vezë. Edhe si të duket sa të mira. Shumë të mira janë. Realisht shumë të mira. U shkri pak edhe po, pra, djathit. Edhe shiko bëhen kremoze ato. Dhe të vendosim këtu, na ruan kjo formën. Po. Mund të mbash po, pak po tiganin. Po ikën. Jo, të tiganin e mbajon. Pa me rak kirç, nuk e lë të iki fare. Ndjen aromat, shiko, mm-hmm. është arom mesetare totalisht, është po. Hudhra, është borziloku, është pisha, po. Pisha, dhe më thonë, thikat e pishës. Thikat e pishës. Ose farat e pishës, që e njësit të doni. Dhe realisht është një arom e shkëllqyër, edhe djathi. Edhe patatet. Patatja, po pa, patatja se të shonë arom. Ose jo, jo, jo në për këtë, arom. Jo, mund të lëqoj arom, po. Po të pakten këtu brënda nuk ndjenë, sepse është po, më i fort po. Hudra dhe borziloku. Ose mirë. Në fakt, kjo receta, po unë do ta bëj pjatën e plotë se më lëvizi qëndra. Ska që? Këtu duhet hanin 4 veta. Kumi? Këtu. Këshu është? Maksimumi 2. 2? Që për 4 është, Për 4 është. E shikon si duhet të hajë një riu? 4. E di më, si duhet të hamë, po s'hamë do të. Ja, ti bëjnë qik një pjesë të lartë këtu. Që të nga dali pjata e bukur. Mm-hmm. Kja halin e keku ti? E, jo, i hodha sytë, andaj mirë duke. I hodha sytë. Tak. Ka që të largohja atë Alban. I bëft mirë kush do të haj. Mua. I bëft mirë kush do të haj. Asa e mirë ka dalë. Kjo shikojeni, se sa e mirë ka dalë kjo recetë për ditën e sotme. Shumë e thjeshtë. Dhe kjo është e bukura, pra të bëni një recetë me pak përbërët, me një shije fantastike dhe shumë po shumë e thjeshtë. Edhe shpejt. Po, shumë shpejt e bën. Shpejt. Shumë shpejt është të realizuar si recetë. Ndërkohë, thjesht vetëm makar ato patatet i kishim vënë përpara, gjithë të tjerat i bëm po, në kohë. Është një recetë të cilën ne ja u rekomandojmë fort, ka gjithmonë, do të thonë, askush nuk i thot jo një pjatë me pasta. Po. Format e pastave dhe shijet e tyre në kombinime me produkte të tjera janë të panumërta. Ne sot ju dham vetëm një opsion, një ndër opsionet e shumta se si mund t'i kombinoni pastat. Dhe në fakt, pastat janë fantastike. Ka shijet mirë brënda, ka hudhër, ka borzilok, me gjitha të tani më jepni pak edhe njëherë grafikën dhe Florenca ju shpjegon me detaje gjithë shka bërë, që ta fiksoni mirë të recetë, ta mbani mend mirë e ta realizoni.
Pra, 500 gram makaron artizanale, një tuv borzilok, 3 thelpin hudhër, kripe trash duhet, 100 gram stika, ju duhet 100 gram parmigiano, 2 patate dhe vaj ulliri. Ka që duhet për të realizuar këtë recet. Ta shikojun? Sa unë të shpjegoj, po, ti të lutem, po? Provo kekun, sepse nxirja e kekut ka pak punë. Ok. Po, do kohën e vetë. Atëhere, për të bërë këto makarona, thjesht do të marri makarona artizanale, formën mund ta zgjidhni vetë, do t'i kaloni në një vlim, shumë pak, 7 minuta ose 6 minuta, dhe ndërkohë përgatisni salcën. Do të merrni një krip të trash, një lugë gjelle krip të trash, dhe zakonisht kripa e trash nuk është aq e kripur sa një krip e imët, dhe këtë gjë unë nuk e di pse ndodh. Do të rrihni në havan kripën bashkë me hudrën, pastaj do të shtoni pak vaj ulliri, do të hidhni borzilokun, do të hidhni dhe stikat dhe do të rrihni mirë e mirë derisa të bëhet një masë kremoze, e cila do na shërbej për lidhjen e makaronave. Makaronat pasi i zjem, i kalojmë në ujë të ftohtë dhe i hedhim në një tigan ku kemi hedhur pak vaj, i përzjem edhe pak aty dhe pastaj hedhim salcën. Hedhim dhe patate, të cilat i kemi zier më vete, i presim në kubik dhe i përzim me makaron. Në fund fare, hedhim djathin parmigiano, të cilin e lëm të shkrijet, e përzijem pak dhe e lëm të shkrijet në ngrohtësinë e makaronave, që mos t'i humbi elasticiteti dhe ajo forma kremoze që i jep makaronave. Ju bëft mirë. Okej, okay, dhe ja të kështë, e përfunduar në ekran, receta jon e dytë, ndërkohë receta e parë nuk na është bërë akuma. Dhe nuk është bërë? Jo, nuk është bërë, po do dhe mirë, pak. Jo, dhe pak, po, po e do dhe pak. Vetëm se këto lloj makaronash duhet të konsumohen të ngrohta. E, nuk diskutohet ajo. Makaronat përgjithsisht, sidomos kur kanë pjesën e djathit sipër, duhet patjetër të jenë të ngrohta. Të shijon më shumë edhe nuk ngrin djathin. Ndërkohë ne keku nuk e kemi akoma gati, që do thotë do kenë mundësi anvisat dhe ata që janë duke na ndjekur ta ndjekin të përfunduar në rrjetet tona sociale, edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, ABC News Albania. Por edhe tek abcnews.al të shfaqur aty. Përveç kësaj, edhe në, si që thash pra në Facebook dhe në Instagram, ABC-ja e mëngjesit. Aty do i gjeni recetat tona. Kjo do dhe pak, dhe jam i sigur që, sepse është i lëngshëm, po, ta kuptojmë. Dakor, dakor. Se ka edhe dardhën brënda e cila lëshon edhe do pak më shumë ko, do edhe i 10 minut kështë mirë. Kështu që, 10 minut anë i do ja japim ko. Po, pa tjetër. Dhe pas taj, në rrjetet tona sociale, si që thash, keni mundësi ta shikoni të përfunduar, të lumshinduar. Faleminderit Alban. Do shihemi sërish nesër bashk, me të tjera receta nga Duart e Florencës, ndërkohë tani ne do bëjmë një shkëputje publicitare, pastaj do rikthehemi sërish për të vijuar me programin, me të ftuarit tan për ditën e sotme, vetëm pas pak në këndin e bisedave vin Agisa dhe Donaldi, dy arkitektët tan, të cilët sot do na japin disa këshilla për ta rinovuar ose për ta rifreskuar, po e them kështu, ambientin tuaj të jetesës, përgjithsisht pjesën e living, për sa i përket faktit që duhet ta përshtasim, edhe psikologjikisht apo në mirë me thënë të drejtën, me stinën që po jetojmë aktualisht, pra me pranverën. Kështu që na ndiqni, vetëm pas pak. Reklama.